One comodita, it's very good. Can you do it for me? Sa super. Hey, ju lutem, mundeni me dëgju një sekundë? Comodita, të lutem. Po. Bia, Bia, lutem. A mund ta kafshoj mirë këtë para se me dëgju? Pse ti me kafshu me dëgju të njëjtën kohë nuk jap? Doja ta shijoj momentin. Atë, me falni. Të më kishte marrë malli. Mas pari, nëse mundna me pas debatet pastra me respektu radhën secilit, unë jau jap fjalën, jo për ndonjë gja, thjesht kjo është roli, njësë që takon ti të gjuj. Bravo. Mundësisht pa bërtit, mundësisht me respektu mendimin e tjetrit, me pas debat pastër, që të kuptohemi edhe të argumentojmë. Edhe pse nuk mbrin një pikëpyet, një akord, le të jem pastër paktën, edhe të i bajmë me radhë, ja fillojmë te Londrimi. Okej, I don't mind. Po që amë orarin të orarin. Do ta dëgjojmë, respekt. Respekt. A jeni gati? Po. Gati. Cili banor mendon se po e luan lojën me të pistë dhe pse? Okej, anglisht. Ah, wait. Okay. I'll do that to you too. Aha, Bia, it's for respekt. everyone. I'll translate everything for you, don't worry. Që ke më? Me të kallzu drejt, nëse që kjo që janë të bo banor drejt që tash është loj, unë nuk e konsideroj loj, kështu që nuk e shoh hala kur kanë të lujt qatë shumë. My opinion. Nice. Ka kush ndaj reagim, ndaj Londrimit? Mendoj që Po, unë dua translate. nuk ka fillu loja, Alon. Për disa. Mund të Po për ato që Edhe unë mendoj në javën e parë është pak si herët me thonë, dhe me thonë që dikush ja ka nisë lojës prej ditës parë. Mund të Unë them mendoj diçka? që secili është ta analizon çdo banor një herë, Ja, të instalu lojën. të instalu lojën e vet, çka. Por unë jam edhe idesë që nuk ekziston vetëm një tip loje. Mund të them diçka? Po. Këta që sa po folën, sa po e dëshmuan që këtu do të vinë jo 100% origjinal vetja, po thjesht do të vinë me lojë të projektuar, të programuar, kështu që unë nuk mund t'i besoj më Ashtu si gjërave ke që ata do të flasin Apo jo? nga sot e tutje. Unë jam origjinale vetvetja nga dita e parë dhe deri ditën.